Me mësu, kum pas mësu mirë, isha nxënës i mirë në shkollë, jam konë i halitshëm, se problemi ma i madh në shkollë, unë jam konë që jo që ju rresha me njerëz, asi, po më bëjsha problemi, e imitojsha profesorët, e më thirrshin profesorët, besa edhe në zyre aty në, ku ishte zyre e arsimtarëve, thirrshin me pi çaj, muhabet, më shtishin me imitu profesorët. Se kështu në problem u rrejs jam kon, po jam kon problem që imitojsha këtë profesor të shkollës, çdo profesor e imitojsha. Kur një herë po imitoj një profesor tjetër të kimisë, edhe ai në vonë ke kimi. Edhe gjithmonë kur folke e ka pas zanat e majke një stilograf në dorë, edhe kur folke edhe kallzojke mësimin edhe krujke barkin. Tha, hidrokarburet aromatike në kllapa benzeni, edhe me stilograf, vërt, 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 mirë, po, ai e kish pas harru stilografin qil, e këmishën e bardhë, e te kru shpi këtë trupin me stilograf, e shkrujke këmishën. Edhe, ai te shkru këmishën, mu mu kesh, kur ma ka bo. O, ti karanfil, tha, ha, dil në dërras. Qa me bo, dash me dal në dërras. Dole në dërras, tha. Thuma, tha, definicionin e hidrokarbureve. Qa me bo, mre vlla? Dole në dërras. Dhe që taj po do të m'ja thonë hidrokarburet. Po me folë që esë s'guxojsha e u dasht qysh e kam stilin unë me folë. Thash, hidrokarburet aromatike, thash në kllapa benzini. Thash, hidrokarburet aromatike, thash në molekulat e veta përbëjnë grupën e veçantë prej 6 atomeve të karbonit, thash lidhur në cikël gjashtëkëndësh. Thash, formulën molekulare e ka C6H6. Me formulën strukturale, thash është gjashtëkëndëshe. Edhe ai zu me m'livdu, tha, definicionin, tha me ke thonë shumë mirë, a pe po kruhet, gërë, gërë, gërë. Edhe unë ka e pasha te shkru këmishën, më kesh, kur më ka bo. O, ti karanfil, tha, me të kap, tha, ti baj buçkat hakaret. Unë e qela derën, vriu, ika për jashtë, thash, zinëm se profesor mu ish me mëzonë. O, dole jashtë, shka me bon.